Hedhja mbeturinave në kanalet e ujitjes në fshatin Dubovik të Deçanit po shqetson banorët e Katushës. Sadik Shala, banor, ka thënë se në kohën e verës është i pamundshëm qëndrimi në shtëpitë e tyre për shkak të kundërmimit. Na që kemë shtirë, është behovë që si thirët, aty shumica dherët unët e zeza, që të është verë si do mos kohët, kur kohë e me vapë së murë në tërbu për jenau. Kanalizimi është i domëzdoshëm. A i madjeshton se prioriteti fshatit është rregullimi i kanaleve të ujrave të zeza, pasi që si pas ti është problemi ka hmotëshëm. Ma më rëndësi se qdo së gjonë, kur s'ki erëna, s'ki ti, jenë shnetit gjitha jonë ma më mjerë. Drejtori për punë komunale në Deçan, Izet Zanuni, thotë se kjo është në ndërgjegje në banorve, pasi që komuna disa herë ka pastruar këto hapsira, ndërsa për ujrat e zeza tha se do të bëhet zgjidhja shumë shpejt. Javën tjetër, besoj, javën tjetër, fillon pastrimi, do të rrafshimi i deponisë, edhe tashoj format e rrëthimit që ka me qenë ma efikasë, mos më të mtua sprej njerëzve që me i gjujnë me drojnët prapa ty. Sadiku apelon për komunitetin, por edhe për institucionet që shamë shpejt të zgjidhëm këj problem.